Po, mami, po, mos ki me rak, ja tani erdha. Tani erdha dhe do të të marrë ver nga më e mira, po, po. Po, mami, po, mos ki me rak. Jo, jo, nuk do të të marrë ver të thartë si nusja. Do të të marrë një ver të mrekullueshme të ëmbël si që edhe ti vetë. Po, pra. Po, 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 është në punë, mami, tani, çfarë të bëjmë, është në punë. Po, po, të do të merre mund. Mos ki me rak, hajde, hajde. Mojti, mojti, çfarë bën këtu në lokal në këtë orë ti, moj, ha? Po pi që të harroj të tëmë. Dëgjoj këtu ti. Në qovë se ti do të harrosh mamin, atëri i bje që të më harrosh edhe mua. Apo jo, moj gra? Ashtu, ha? Ashtu? Kamarier, të lutem, si një dopjo nga i alkoli që harron burrat. Zemër. Zemër, të lutem, shumë lëri shaka tani. Edhe hajde bashkë me mua sepse do të shkojmë lartë, sepse sot shpinë e ke plot, shpia është mbushur plot me hare. Hajde. Plot me zhurmë të padurueshme, thuaj më mirë. Po çfarë zhurmë bash thua tani më zemër, të lutem. Tani ato janë disa mikeshat e mamit tim, janë gra, zonja që ke qef që të bësh muhabet me to. Po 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 qef? Qef i mat kesh të bësh muhabet me ato llafazanet si jo tam. A zemër tani. Po të lutem tani, po pse i paragjykon ashtu njerëzit tani? Po ku e di ti për shembull që janë llafazana ato ku? Sepse shkova lart i dashur burr, edhe sapo hapa derën, dëgjova që po mshanin mua. Kështu që zbrita poshtë në lokal. Po mirë, bëj zemra ime tani, ato nuk shajnë vetëm ty, ato shajnë edhe nusat e tyre tani. Hajde. Pun bukur pas kanxhet. Hajde zemër, të lutem sepse ato po të presin, sepse duan që të njohin, duan që ti takosh. Hajde. Po çat duan nga unë, çfarë duan nga unë? Çfarë punë kanë me mua njerë? Po duan pra sepse mami ka folur shumë për ty tani. Hajde, duhet që të prezantohesh, hajde. Jo, nuk vi edhe pik. Moj do të vish, po them sepse kjo nuk është me dëshirë, ky është urdhri i mamit edhe ti duhet që ta zbatosh. Hajde, çou. E nuk më plas fare për urdhrat e satëme, more vesh? Atëre turp të vi. Mua të më vi turp? Po, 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 ty të të vi turp, sepse ti, mami tim, i ke një borç të madh, i ke një borç të jashtë zakonshëm për atë që të ka dhënë. Unë, borç mamas tënde? Po, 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 i ke një borç ti, dhe ti nuk shlyesh kur për atë që të ka dhënë ty, mami im. Po, pse i kam borç, mërë, qëfar më ka dhënë, mërë, zotëri, qëfar më ka dhënë? Ja, ja, qëfar të ka dhënë? Të ka dhënë këta asganin këtu 2 metrosh edhe ti asë që do t'ja di shfarë. Jo, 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 shiko këtu. Ju jeni në borç me mua, more veç, ju jeni shumë në borç, se duroj ty asgan që e si bebe. Se po t'ishtë në e nusë tjetër, mi që jam mund se t'ishtë në e tjetër, do ju rrihtë të dyve. Oh, pusho, pusho. Ajde. Një minutë se është mami, është mami. Përgjigjua të. Alo, ma. Po, po, digjo, këtu jam, e, ja, edhe pak do prisni, po, po, digjo, sa të vi unë të lutem, juve pini atë likerin që ti... Si? E mbaruat likerin? Po mirë, shiko, keni, digjo, aty të do lapi, keni atë rakin, është original, është prej fshat. Si, e pite dhe rakin të gjithëm? O, gjak e dhjam, bravo ju qoft juve, gjak e dhjam. Mosu në gopshi, o zot, mosu në gopshi. Alo, po, po pra mami, dakord, o mami, do t'i hapun sy, dakord, pra dakord, po qartë bëjmë tani, është në pun, pra nusja, është në pun. Si? Ke marrë në telefon ata të punës dhe të kanë thënë që ka dalë. Ua më të lendisi me të punës. Si, nusja të ka fikur telefonin. Të merë. Mirë, dakord, mami, ja vetëm një minutë se do të merë e mundë. Mos ki merë hak, ja prit vetëm një minutë. Po si ke guxuar dhe i ke fikur telefonin mamit moj që ç'të të themun ty? Po nuk ja kam fikur, more, nuk ja kam fikur. I kam bër blok se më merë në telefon ore sekund. Po si, ore sekund, lëre, po pse shpif, moj? Po pse nga ato është mamim, nga ato që të bezdisë, po mamim nuk bezdisë njeri, moj, pa hajde. Hajde. Një minutësht. Alo, po, po pra mami, dakord, o mami, digjo, po mos u shqetëso, pra në regull, sa të vidë do t'ja u shërbej nusja verën, pa me rak, po, si? Alo, po, dakord, po mos u shqetëso se do t'i them mund, shiko qarë do t'i them, do t'i them që ajo të vi dhe ty të të laj këmbët atje, që ta shofin ato mikeshat e tua se sa shumë të do t'i nusja. Digjo këtu, po pse mërë, sklave jam, sklave që t'i laj këmbët. Po nuk është punë sklavërie këtu, o shpirë tani, ti thjesht bëje pak formalisht, bëje në qik me qef ati, që ta shofin ato se sa shume do ti mamin. Harroje, harroje. O zemër, se po merë mami prap tani, qartë i themu, në qartë i themu. Thuaj qartë duash, unë nuk vi lartë. Dakord. He,
Alo? Mami nusja nuk vjen. Bravo. Ka përfunduar në spital. Spital? Po. E ka përplasur pak makina e plerave, ka thyer edhe këmbën. Po. Qarja, qarja, këto brohorit ma nga shpia ime, more. E, po ato do t'jen mami me shoqet e veta që gëzohen jashmase për aksidentin tënd. Gjithashtu kam për shtypjen që meraki me liker ato po festojnë edhe thyerjen e këmbës tënde. Po ti pse i the, more, që kam thyer këmbën? Pse i the që jam në spital? Moja, jenë të reziti, am the vetë, mojti që ti them diçka të besushme. Qar ti thosha unë që ajo të besoj, pse ti nuk shkon lartë, qar? Ditë shketi, do shkoj tani, do t'i bëj një sherr atyre, edhe do ikin një nga një ato shoqet e mamës sonë. Mojti, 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 mojti,